Policia në Gjermani ka arrestuar një person të dyshuar për vrasjen e tre personave në një sulm me thik mbrëmjen e së premtes në qytetin perëndimor të Solingen. Njeriu të cilin e kemi kërkuar gjatë gjithë këtyre ditëve sapo është arrestuar, tha Herbert Treul, ministri i brendshëm i shtetit. Ai nuk ka dhënë detaje të mëtejshme në lidhje me ngjarjen, por media gjermane raportojnë se i dyshuari i ngjarjes ishte dorzuar. Bëhet fjalë për një shtetas sirian 26 vjeç, i cili erdhi në Gjermani në vitin 2022 dhe aplikoi për azil. Ai thuhet se ishte fshehur në një obor të shtëpisë në qytet që kur ndodhi krimi. Arrestimi vjen pasi i ashtu quajtur grupi i Shteti Islamik mori përgjegjësinë për sulmin. Dy burra të moshës 56 dhe 67 vjeç dhe një grua 56 vjeçare u vran me thik gjatë një festivali në perëndim të Gjermanisë, ndërsa 8 persona të tjerë mbetën të plagosur. Kancelari Olaf Scholz e përshkroi ngjarjen si një akt të tmerrshëm. Festivali i shumëllojshmërisë i cili shënon për vjetorin e 658 të qytetit, nisi të premten dhe duhet të mbahej deri të dielën.